Spartak ngjela nxjerr para paskenat e forta, zbulon lëvizjen që po përpiqet të bëjë Sali Berisha. Avokati Spartak ngjela shprehje se Sali Berisha po kërkon të krijojë armikun që ta ketë si motiv edhe turma mbështetëse e tij. Ngjela thotë se ish kryeministri është në fundin e tij politik, por ja që dhe Saliu kuptohet se është i njëjti tip, ai duroi sa duroi dhe gjeti më në fund edhe ky armikun. Dhe këtë po ja shpreh për ditë turmës që mbështet, dhe ky armik është kryeministri aktual Edi Rama. Por nëse ish kancelari gjerman Aziz dhe sekretari i Partisë Komuniste Shqipërisë gjetën armikun dhe u apërcollën turmave të tyre nga pozitat e forcës, se ata ishin në pushtet kur gjetën armikun. Saliziu e gjeti armikun dhe mos pasur fare forcë, madje dhe i akuzuar nga Washingtoni për korrupsion të nivelit të lartë dhe në bashkëpunim me Al-Qaeda-n. Dhe prandaj ky nuk po entuziazmon dot turmën e tij, edhe pse Saliu po mendon se kse turme ja ka gjetur armikun. Po armiku Edi Rama, çfarë po bën? Ai ndihet i sigurt në pushtetin e tij. Se arkaizmat e Saliut me armikun e popullit nuk afektojnë dot më njëri në Shqipëri. E kupton tani se për çfarë po ndodh në Shqipëri? Po Ali Beja, i cili tani e ka në drejtim të tij Partinë Demokratike Ligjore, a do ta shpall armik Saliun? Shkruan ndër të tjera Angela.